Universitetet publike dhe private të vendit prezantuan në Lezhë ofertën e tyre të studimeve për vitin e ardhshëm akademik. Panairi u organizua me iniciativë të Ministrisë së Arsimit për këshillimin e karrierës me mbështetjen e dhomës së tregtisë dhe industrisë në Tiranë dhe zyrës së punës. Organizatorët të këtij aktiviteti promovuesi bën thirrje rinisë të mos ikin nga Shqipëria, por të arsimohen dhe punësohen në vendin e tyre. Qëllimi kryesor është që ti orientojmë drejt një karriere sa më të mirë maturandët. Kjo është një iniciativë që vjen nga Ministria e Arsimit për këshillimin e karrierës dhe mbështetjen dhe suportin e dhomës tregtisë dhe industrisë Tiranë dhe zyrës së punës, AKPS, e cila na ka shoqëruar në çdo qytet, që këta të rinj që vijnë të marrin oferta studimi tek universitetet private dhe publike. Pra kemi të gjithë, kemi dhe forcat e armatosura, kemi Akademinë e Sigurisë, pra kemi të gjitha profilet e këshillimit karrierës. E rëndësishme është që kjo rini, mos ikë nga Shqipëria, unë e kam thënë gjithmonë, që ndrojnë Shqipëri me ofertat më të mira dhe me pagesat më të mira. Ka interes sepse universitetet nga vitin në vit përmirësohen, kemi universitetet të cilat kanë një profil shumë të lartë akademik, kanë stafet më të mira akademike, kanë të gjithë universitetet që vinë me bursa studimi, me oferta studimi dhe me orientime drejt degëve të karrierës, s'ka shumë e rëndësishme. Pjesë e këtij panairi ishte edhe Universiteti Luigj Gurakuqi i Shkodrës, ku pedagogu i gazetaris Altin Mema ju bëri thirrje maturantëve që të ndjekin studimet në degët e Fakultetit të Shkencave Shoqërore. Fakulteti i Shkencave Shoqërore ka një histori të suksesshme dhe pikërisht edhe me ato çfarë ndodh në jetën e përditshme në Lezhë. Një pjesë e madhe drejtuesve të institucioneve arsimore, të institucioneve lokale, të institucioneve që kanë përfaqësuar Lezhën edhe në nivel qendror, janë pikërisht prodhimi i Fakultetit të Shkencave Shoqërore. Aktualisht ofron degët gjuhë, letërsi, gazetari, komunikim dhe do ndalim pak të gjuhësia ku në këtë vit akademik është hapur edhe doktoratura. Thirrja për maturantët e Lezhës është të zgjedhin Universitetin e Shkodrës dhe pikërisht degën e gazetarisë komunikim, një ndër degë që Lezhë ka shumë nevojë për të. Ju jeni koshen se sa nevojë ka Lezhë për gazetarë, se sa nevojë kanë institucionet për specialistë marrëdhënieve me publikun dhe në tërësi të komunikimit. E njëjta gjë edhe për degët e gjuhë letërsisë, të cilat janë konkurrente në tregun e punës. Prezantimi ofertave studimore të universiteteve të vendit u ndjek me interes nga maturantët e shkollave të Lezhës.